Përshëndetje nxënës, ja ku po takohemi përsëri, së bashku do të zhvillojmë një orë mësimore nga lënda e matematikës. Njësia mësimore është matja e lëndjeve njësi të matëse, ushtrime. Libri, Matematika 5, faqe 96. Merni lapsat, fletoret, mjetet të gjitha dhe mund t'ja fillojmë. Jeni gati? Fillojmë. Matja e lëngut është sasia e lëngut që përmban një enë. Lëngjet maten me njësi standarde. Ne gjithashtu i referohemi asaj si kapaciteti ose vëllimi. Pra ç'është matja? Është sasia e lëngut që përmban një enë, sikur këto dy enët, njëra tregon me mililitra, tjetra me litër, pra aq sa përmbajnë, aq ka sasi të lëngut në këto enë. Ne zakonisht përdorim kupën matëse dhe shtambën me shenja në kuzhinë për të shtuar përbërës të lëngshëm në një sasi të matur. Pajisjet për matjen e lëngut si gota, cilindri i shkallëzuar, epruveta, shishet konike përdore në laboratorë për qëllime klinike dhe shkencore, por këto të gjitha janë me shenja metrike. Këto lloje të pajisjeve janë të dobishme për matjen e lëngjeve me saktësi për kryerjen e provave. Pra kjo ishte aq sa ta përkujtojmë pak ç'është matja e lëngut dhe si e masim, me çka e masim. Tani të kalojmë te njësitë. Njësia themelore për matjen e lëngjeve është litri. Litri ka shenjën L. Kemi edhe njësi më të vogla se litri. Ato janë decilitri me shenjën DL, centilitri CL, mililitri ML. Por kemi edhe njësi më të mëdha se litri. Ato janë dekalitri me shenjën dkl, hektolitri me shenjën hl dhe kilolitri me shenjën kl. Një kilolitër është e barabartë me 10 hektolitra. Një hektolitër është e barabartë me 10 dekalitra dhe një dekalitër është e barabartë me 10 litra. Nëse i radhisim me radhë këto, na del që 1 kiloliter është e barabartë me 10 hektolitra, me 100 dekalitra dhe 1000 litra. Ka të sa i përket njësive të më të mëdha se litri. Tani të shojmë për njësit më të vogla se litri. 1 liter është e barabartë me 10 decilitra. 1 decilitër është e barabartë me 10 centilitra dhe 1 centilitër është e barabartë me 10 mililitra. Nëse i radhisim këto me radhë, atëherë i bie që 1 liter është e barabartë me 10 decilitra, 100 centilitra dhe 1000 mililitra. Pra, këto janë njësitë më të vogla se litri. Nëse i radhisim të gjitha njësitë, i bie që 1 kiloliter i ka 10 hektolitra, 100 dekalitra, 1000 litra, 10.000 decilitra, 100.000 centilitra dhe 1 milion mililitra. Kuptuan nxënës? Cila ishte njësia themelore për matjen e lëngjeve? Litri. Kalojmë në detyrën 2. Çfarë duhet bërë këto? Shikojeni pak librin. Nëse shenja metrike, të themi shkurt shenja, në shtambë tregon një shenjë tregon 2 litra. Sa do të jetë masa e lëngut në shenjën e 5? Pra, nëse njëra shenjë tregon 2 litra,
Sa do të tregoj shenja e 5. Si duhet gjetur nxënës? Mendoni pak. Është e thjesht? Atëherë tani e dim që njëra shenjë tregon 2 litra, u lëngu është mbushur deri te vija 5. Të shenja 5, atëherë 2 litra herë 5 është e barabart me 10 litra. Sa do të tregoj vija 5 apo shenja 5? 10 litra. Tani të shojmë, nëse njëra shenje të gonë 8 litra, sa do të jetë masa e lëngut në, vijë, në shenjën e 4? Edhe kjo gjindet në të njëjtën mënyrë, sikur ushtrimi para prak. Pra, një vi të regon 8 litra, atëheru lëngu i mbushur është në vijën e 4, atëher 8 litra herë 4 është e barabart me 32 litra. Pra masa e lëngut diri të shenja 4 është 32 litra. Vazhdojmë tutje, tani kemi pak më ndryshe të njësojmë të gjejmë masën e lëngut. Nëse shenja e 5 të regon 20 litra, sa është masa e lëngut të vija e dyte, si duhet gjetur? Pra, nëse shenja 5 të tregon 20 litra, ndërsa masa e ujt është deri te vija dytë, pra e lëngu është mbushur deri te vija dytë, sa lëng kemi këto, sa është masa e lëngut? Si e gjejmë? Së parin të nësë, duhet të gjejmë një shenjë sa e ka masën, pastaj lejtë gjejmë shenja, dy shenja sa e ka në masën. Pra, 20 litra pjestu për 5 shenja, pra duhet ta gjejmë së pari një shenjë sa e ka masën, herë 2, pse herë 2, sepse ne duhet ta gjejmë në shenjën e 2 sa është masa e lëngut. 20 pjestu për 5 është 4 litra. Pra një shenje, masa e një shenje qenë ka 4 litra. Herë 2 është 8 litra. Pra sa është masa e lëngut e vija dytë? Është 8 litra. Pra përmban 8 litra. Tani të shojmë. Nëse vija e 5, apo shenja e 5 të tregon 75 litra, sa është masa e lëngut në vijën e dytë në këtë rast? Edhe në këtë rast, si rastin para prak, duhet vepruar njëjtë. Së pari e gjejmë masën e një vije, pastaj shumë më lehtë e gjejmë sa është masa e tërë ujë deri te shenja e dytë. 75 litra pjestu për 5. Pse për 5? Sepse duhet ta gjejmë së pari një shenje sa përmban. Sa lëngë përmban. 75 litra pjestu për 5 herë 2. 75 pjestu për 5 është e barabart me 15. Herë 2, 30 litra. Pra, sa është masa e lëngut në vijën e dytë? Apo shenjën e dytë? 30 litra. Detyra 3. Duke njësuar plotësojmë, analizoni nxënës qëfar duhet bërë në basë këti shembuli, ne duhet vepruar në të gjitha shembuj që i kemi. Shikojni mirë, analizojni qëfar duhet bërë. Po ju lë pak të mendoni. Pra, të gjitha këto njësi të ndara duhet i shëndërojmë në mililitra. Si bëhet kjo punë? Tash më e dini sepse ka vite që po i mësoni këto, por ti rikujtojmë. Së pari duhet të dimë litri, sa mililitra përmban, decilitri, centilitri. Një litër është e barabart me 1000 mililitra. Një decilitër është e barabart me 100 mililitra dhe një centilitër është e barabart me 10 mililitra. Atëherë, 5 litra herë 1000, 5000. 6 herë 100, 600, 7 herë 10, 70. Pra 5000
e 672 mililitra. Në vazhdim do të gjejmë, pra do të shndërrojmë 9 hektolitra, 7 litra e 8 mililitra. Së pari duhet të dimë hektolitri sa mililitra përmban. 1 hektolitr përmban 100.000 mililitra. 1 litr përmban 1.000 mililitra. 9 hektolitra herë 100.000, 900.000. 7 herë 1.000, 7.000. Pra 907.008 mililitra. Pra 9 hektolitra, 7 litra, 8 mililitra shndërrohen në 907.008 mililitra. Ende jemi me mililitra në zënës. Pra 6 kilolitra, 5 hektolitra, 3 dekalitra, 7 mililitra duhet të shndërrojmë në mililitra. Por së pari duhet të gjejmë sa përmbajnë ato. Sa mililitra përmbajnë këto njësi të mëdha. 1 kilolitr është e barabart me 1 milion mililitra. 1 hektolitr, si që cekëm edhe më parë, është e barabart me 100.000 mililitra. 1 dekalitr është e barabart me 10.000 mililitra. Tani na mbetet vetëm të shumëzojmë. 6 herë 1 milion, 6 milion. 5 herë 100.000, 500.000. 3 herë 10.000, 30.000. Dhe fitojmë 6.530.007 mililitra. Në vazhdim kemi shndërimin në centilitra. Pra njësitë ndryshojnë masa atyre. 1 kilolitr është e barabart me 100.000 centilitra. 1 hektolitr është e barabart me 10.000 centilitra. 1 litër është e barabart me 100 centilitra dhe 1 decilitër është e barabart me 10 centilitra. Tani 3 kilolitra herë 100.000, 300.000. 6 herë 10.000, 60.000. 5 herë 100, 500. 7 herë 10, 70. Dhe fituam 360.571 centilitra. Tani kemi 5 hektolitra, 6 dekalitra, 3 litra, 5 decilitra dhe 3 centilitra, pra ti shndërrojmë në centilitra. 1 hektolitr është e barabart me 10.000 centilitra. 1 dekalitr është e barabart me 1.000 centilitra. 1 litr është e barabart me 100 centilitra. 1 decilitr është e barabart me 10 centilitra. Atëherë, 5 herë 10.000, 50.000, 6 herë 1.000, 6.000, 3 herë 100, 300, dhe 5 herë 10, 50. Dhe kemi 56.353 centilitra. Në vazhdim kemi 3 dekalitra, 8 decilitra dhe 3 centilitra ti shndërrojmë në centilitra. 1 dekalitr është e barabart me 1.000 centilitra dhe 1 decilitr është e barabart me 10 centilitra. 3 herë 1.000, 3.000. 8 herë 10, 80. Dhe fituam 3.083 centilitra. E kuptuan zënës, së pari duhet të dimë nësa shëndërojnë, pastaj ato i shumëzojmë dhe shumë letë e gjejmë. Ka të sa i përket shëndërimeve. Në vazhdim, po ju lua dhe këtu të mendoni, çfarë duhet të bëjmë? Detyra është duke njësuar plotësojnë më. Analizojni pak në zënës, çfarë duhet bërë? Në zënës, shikoni mirë këtë detyrë, analizojni çfarë duhet bërë? Në vazhdim duhet zbërthyer, pra si pas vlerave që kanë. Kemi 56.719 litra, pra nga kjo shembuli, na del që kemi 56 kilolitra, 7 hektolitra,
një dekaliter dhe 9 litra. Po, 76.361 liter, si duhet zbërthyer? Sa kilolitra kemi nxënës? 76 kilolitra. 3 hektolitra, 6 dekalitra dhe 1 liter. 52.481 liter duhet zbërthyer. Fitojmë 52 kilolitra, 4 hektolitra, 8 dekalitra dhe 1 liter. Këto ishin se si zbërthehen njësit kur janë më të mëdha se litri, por tani kemi njësit më të vogla se litri, pra njësit e fituara duhet t'i zbërthejmë në cilën? Në mililitra. E 864 mililitra përmbajnë 72 litra, 8 decilitra, 6 centilitra dhe 4 mililitra. Tani nxënës të shohim 48.578 mililitra si mund t'i zbërthejmë. Sa përmbajnë ato? Sa litra nxënës? 48 litra. Sa decilitra, 5 decilitra, sa centilitra, 7 centilitra dhe sa mililitra, 8 mililitra. Kalojmë në detyrën e radhës, 42.858 mililitra duhet zbërthyer në litra, decilitra, centilitra dhe mililitra. Atëherë, na del kështu. 42 litra, 8 decilitra, 5 centilitra dhe 8 mililitra. Vazhdojmë tutje. Tregon, objektet i bashkojmë me njësit e vëllimit që zënë ato. Të gjitha këto objektet janë radhitur si pas vëllimit nga më e vogla gjerë të më e madhja, por njësit të janë të përzjera. Në qëfar duhet të bëjmë nxënës? Mendoni pak. Ashtu pra, duhet të bashkojmë njësit me vëllimin që zënë ato. Ajde gota, me cilën njësi? Cila njësi për shtatet? Më e vogla pra, mililitri. Ashtu, tani filluan të vinë në radhe këto. Po shishja me litër, kiloliter, deciliter apo hektoliter? Po pra, me deciliter. Po kovja për ujitjen e luleve? Litër, kiloliter apo hektoliter? Cili për shtatet? Litri pra. Pastaj kemi fuqinë e naftës, cila njësi për shtatet, kilolitri apo hektolitri? Hektolitri. Dhe kamioni naftambajtës, cila njësi i për shtatet? Kilolitri. Një nxënës, këto i lidhni me shigjeta, pra gota mililitër. Shishja, deciliter, kovja për ujitje, liter, fuqia e naftës, hektoliter, dhe kamioni naftambajtës me kiloliter. Të dashur nxënës, erdhëm të fundi kësaj ore. Shpresoj ta keni kuptuar sa do pak mësimin dhe keni mësuar si shndëron dhe zbërthejen njësitë të matëse. Për detyrë shtëpie keni fletore pune 5, Faqe 53, ta plotësoni fletën dhe pastaj e dërgoni të mësuesja klasës në mënyrë elektronike. Deri në takimin e radhës, miru pafshim!